Armstrong, pjesë krijimtaria e kompozitorit të shuar të Rilindjes, Atmar Tëngjoka, që u frymëzu shumë edhe te lirikat magjepsëse, si quan te Konica, të Art Vincenz Premushit. Balada Gruja Shqiptare e Art Premushit, ku merë frymëzime dhe kynë skenimi disa poezive të ti, është dhe historia e një familje të thjesht qytetare në një kontekst tragjik për fatet e vendit që rrezikon të cuptohet. Janë vite vendimtare për fatet e Shqipërisë, sa po rilindin pas rovnis 500 vjeçare. Shkodra e malësit e veriut, edhe pse kishin ngrit në Deqiq, që në vitin 1911, flamurin me Shqipen dy krenore, u banë pre e pretendimeve malazeze e serbe. Lufta vazhdonte e përgjakshme dhe me sakrificat më dha për popullsin që kishte met pa buk e rrethu. Në Shqipërinë e mesme, nostalgjik të perandorisë osmane ngrejnë kry, madje pushtojnë edhe Durrësin. Grekët shpallin aneksimin e të ashtu quajtur Vorio Epiri, dhe më pas Shqipëria përshkohet nga fuqit ndërluftuese në luftën e parë botënore. Misioni e detyra e poetit dhe e njeriu të hyjit, siç ishte Art Vincenz Premushi, ishte ta shoqënonte këtë periudhë vendimtare për fatet e vendit me fjalën e veprën e tij për edukimin atdhetar shoqënor e moral të shqiptarve, duke thirrë në ndim, si të gjithë rilindasit, figurën e Skënderbeut. Le të kthehemi tek balada. Nana e metun me dy jetima, pse trimi i saj me gjas ka ra në mbrojtje të tokave shqiptare, kërkon me çdo kusht të mbrojë familjen e vetë. Bija tashmë është rritë, dhe nana si çdo nanë, andron të shohë të dalë me nerë në shpia, të veshë muzë. Thank you.
vjarshën e frutës. E di, non, e di. Po ti mos më i flutur, ma. Mos u sillë me atë kanilin. Rulli, kështë që e dhilo. A se dhe nëse të doka tjekës? Se të hona dri për e shumë që të personë. Se të dy një të dalë të dalë, shkën e për vejnë në zitë. I ke mirë, sa si e ka mërë. Shpoj u flakë se të në rarë. Po ti më në shpër të tru. Lulli, lulli, e ke në flutur. Nalë, me nalë. Nuk jam kërëjës, pëllëse kjo ju më të që njësë. Kjo të është një që më kope mu, ashtë të dhejë, o nërë, në mu. Nërë, të është një jam kërëjës, a dhe kjo ju më të që njësë. Të është një një atë kërëjës. Të thotë të goja, i, që po të, po ka shpejt i një të bu. Thank you.
Polana, ku shkoj? Dolju e mlandë hitha më laka, rëthimin e lakë të kohë. Po dhe si njërë së priorijet, mos o zëtë. Bashë me sy të minjit vorëfen, këpuqëm të një një qëfatit, përbjekë si lanë, i bashë më kante të mratit, qëja gjokët rrugës të lanë, e zemra ish kalëshonte, so hapë me mu mos dote, si shihte vitit pështim. Ah, këpë, gjimoj e mirë, na të shome i gjumë si deket, Thank you.
Ta dërgoj një sokoli, qatë për shnet. Po i të ruhet. Qatë e? Në ju asë gjohë. Sobë për i këmën kësoj lullet, atë për në ushmi. Që kur humba nane të temë,
edhe jeta jemi më ka nërshu. Sa herë e knajnën za kangen edhe Vincenzit. Po nana, ku do tjetë? Thank you.
Oh,
Përlejoni të them zemrën tuaj. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. E bravo, bravo, bravo. Fare vedere il tetto casano a famiglia, il centro di Lugas, il centro di Vestira, con la vera di Piazza Bonus. Ed è ieri dicembre, ed è sì che stanno di qualcosa come sono. Due tagliatori di su per famiglia. Una con la sinistra delle polemiche e sempre c'è il morto. Famiglia, pan, un scafo di vita mia, poi sempre famiglia, esce prima, esce tale, famiglia di donna, cade famiglia di Piazza Lugas. Ed è anche due di investitori più su, due di investitori più su, dire la vicenda del Gimbabwe, che è molto loro. Abbiamo un due a bambini del Gimbabwe, senza scordare i vasi di me, per mostrare di stare. Questo pur non è sempre aiuto, ed è una sacca vestizia, tanti voi pari, quanto non sono bene per pari, Pasco dice se Pasco non che mi tarda, nel senso vestire, non male per questo tipo, ancora due sono le cose su, per se vita, per le sue, per se so, a te truce so che mi ha fatto non mi ha fatto. E da cosa non ha? Vabbè, poi vedete, e vedete il giorno che è il primo di questo, poi vedete. E però, così di Parisi, che è la Cisse, la signora Cune, Gretaria e Charcot, tutti i suoi comuni, perché anche tra di noi cori di Arcebe, Spiga Chirana, Musicano, Cinque, Besatti, Maestro, Sofra, che è il mio nome.